Jezusi, kur pa turmën, unë gjitë në malë, kur ullë, ju afruan nëzënësit e ti. Atëherë mori fjallën dhe i mësoj duke thënë, lumë skamnorët në shpirt, sepse e tyre është mbretëria e qiejve. Lumë ata që qajnë, sepse do të ngushëllohen. Lumë ata që janë të butë, sepse do të trashëgojnë tokën. Lumë ata që kanë uri e etje për drejtësi, sepse do të ngihen. Lumë të mëshirëshmit, sepse do të gjenë mëshirë. Lumë ata që janë të pastër në zemër, sepse do të shohin hyjnë. Lumë pajtuesit, sepse do të quhen bitë hyjnë. Lumë ata që salvohen, pse kryejnë çka hyjë kërkon, sepse e tyre është mbretëria e qiejve. Të lumët ju kur t'ju shajnë e t'ju salvojnë.